Përshëndetje fëmijë të dashur, po takohemi kështu në aventurën tonë të radhës. E sot kemi ardhur në eventin Paw Patrol, ku do bëjmë aktivitete të ndryshme. E për më shumë, do shkojmë edhe do i shikojmë ato aktivitete. Duke shijuar aktivitetin e parë, po po du me i pyet fëmijët se sa po ju pëlqen ky aktivitet me ngjyrosje. Po ja filloj me Bunën. Buna, sa po të pëlqen ky aktivitet? Më pëlqen shumë. Po çka ke përzgjedhë ti me ngjyros? Një qen prej Paw Patrol. Po, a i gati në përfundim? Po. I gati në përfundim. Okej, na kemi mishiu dhe aktivitetet të tjera, e kemi dhe Morenën. Morena, sa po të pëlqen ky aktivitet me ngjyrosje? Shumë për më qenë shumë. Po te, qa ke vendus me në gjyros? Një qenë. Ari, që sa për të pëlqenë këtë? Unë për pëlqenë shumë. Po te, ju ke vizatu dhe ti një qenë të Paw Patrolit, apo? Po. Së më bukur. Ajde, që sa për të pëlqenë këtë? Mu si kretë jërë për më pëlqenë ti, për pashtu për më duke dhe shumë interesantë. Po, sa e një kurioz mi po dhe aktivitetet e tjera? Po, unë jam shumë kurioze, për shkak se pëlqen shumë e bë aktivitetet ndryshme. Me qenë se dhe jemi në përfundim, ne po i përfundojmë edhe pak edhe po vazhdojmë aktivitetet të tjerat. Që kështu po vazhdojmë e pjesën tjetër? Pëlqen kjo aktivitet? E shumë. Unë me sa e di, ty të pëlqen edhe piktura shumë, ki dëshirë me u bo piktor? Po. Po, qka ke vendosë sot me vizatu, se me pëngjyros, apo të pëlqen? Po, shumë pëlqen kë, kjo është ma i preferume, edhe unë e kom qatë me vizatu. Po, pse të pëlqen me vizatu, pse e kjatë pasionin për vizatim? Më pëlqen natyra, kështo me vizatu, gjithë shka. Liza, sa po të pëlqen kjo aktivitet me ngjyra, me lojra të ndryshme? Shumë mirë. Cili aktivitet pëlqej ma shumë? Cila loj të pëlqej ma shumë? Qajo të një vena, dhe me... Qajo me lodra, me papëqoqë atje. Qajo të pëlqej ma shumë? Po sa i pëlqen këto figurat ose filmat? Sa të pëlqen të Paw Patrolit? Shumë më pëlqen, në se shkën shpimo mi këqyrë. Jel, a mund është më të regu sa po të pëlqen kjo aktivitet? Shumë. Po, a të pëlqej kjo pjesa që u du mu bo kishe pëndër të ndiqka? Po. Po me ngjyrosa e provove? Jo. Kje me provu tash, dhe me thonë kjo aktivitet po të pëlqen shumë. E tani është koha që të mësojmë ma shumë për këtë event ku do të nga të regoj organizatorja e eventit. Përshëndetje! Përshëndetje, Ira! Ndje shumë që ke pranu ftesën dhe që na keni prit në këtë event. Pa tjetër, lutëm është nga të si për ne. Po me fillim, a mund të shumë të regu se që shardh dhe ideja për me e bo këtë event? Atëherë, Ira, ne mundohemi që gjithmonë fëmijëve të albi malë mi ofru aktivitetet dhe knatësi të pafundme. Të e pas parasysh mosha 4 dhe në 6 janë fansa të zjarë të Paw Patrol, në kemi mendu me siel edhe me kryu momente të bukura për fëmijët, po gjithashtu edhe për prindrit e familjarët të tyre. Sa ka pas interesim për fëmijëve për këtu aktivitetet që ju i keni siel? Me qenë se kjo është dita e parë, sot kemi fillu aktivitetin, ka qenë një numër jashtëzakonisht i madhe dhe jashtë para shikimeve për interesim, dhe me thonë, fëmijët kanë qenë jashtëzakonisht të interesuar. Është një numër i madhë që nga njerë bështë edhe vështirë me menagju, sepse Paw Patrol ka fansa
jashtëzakonisht të ndaj tek fëmijët. Kështu që po, e kemi një numër shumë të interesum fëmijëve. Gjithashtu, po presim që deri në fund ditës ky numër veçmë shkuat dhe të urrit. Po, cilat janë aktivitetet që përfshihen në këtë event? Ok, Paw Patrol i ka disa karaktere të ndryshme që përfaqësojnë role apo karaktere edukative. Do të thotë secili prej stacionëv i ka aktivitetet në bazë të roleve të tyre. E kemi zjarr fiksin, e kemi policin, e kemi riciklimin e mbeturinave. Kemi fillu fillimisht me një aktivitet me ngjyrosje, pastaj me aktivitetet brenda stacioneve. Gjithashtu i kemi maskota të pranishme në çdo kohë. Dyqani Entertainer na ka suportu me disa aktivitete për fëmijë që kanë qenë gjithmonë duke u bazu në temën e Paw Patrolit, me ngjyrosje, lojra si puzzle dhe lojra brenda Paw Patrolit. Pas kësaj, në orën 16, ne filloj me një show që du të ambaj me një moderator ku du të mbledhim fëmijën dhe du të organizojmë një fest për ta, ku du të ketë valzem, këndem, pastaj është edhe aktiviteti meet and greet, ku ata takojnë maskotat e tyre, përqafojnë, fotografohen, flasen. Me një fjallë, një event për të uknojsh fëmijët, po dhe për fond një mesaj për këtë fëmijët që po të ndjekin. Ok, atëherë për të gjithë fëmijët që janë fansa të Paw Patrolit i ftoj, sepse është një rapor që mbahet një aktivitet i tillë, këtë e kemi në Albi Mall. I ftoj që të marrin pjesë, aktiviteti ka me zgjat deri me 7 maj, ka me qenë i hapur çdo ditë nga ora 12 deri në orën 20. Ne gjithmonë mundohemi me informu njerëzit në rrjetet tona sociale se çka dhe saksisht kemi. Kështu që e ftoj secilin do fëmijë që mundet me ardhë natyrisht, të gjitha lojrat dhe të gjitha aktivitetet janë pa pagesë. Gjithashtu i ftoj edhe kopshtët apo fëmijët që mundet me ardhë në mënyra të organizuara edhe me bë aktivitete të ndryshme brenda Albi Mall. Shumë faleminderit edhe një herë, edhe faleminderit që ja u keni jap mundësinë që të gjithë fëmijët me ardhë dhe me shiju maksimum këtë event. Faleminderit juve, Ira. Faleminderit shumë. E kurse ne po vazhdojmë me pjesën tjetër. Tjetër ku na ka bashku edhe Narenti. Narent, përshëndetja. Përshëndetja. Narent, sa shpesh i praktikon këto aktivitete ose qysh po duket ky aktivitet këto? Po më duket shumë mirë, jam i gëzuar që ku morë këto. Je gëzuar shumë. Po sa të pëlqyen edhe të maskotat që i pam edhe që i përqafëm? Shumë. Pëlqyen shumë, okay. Na gjithashtu kemi mi provu edhe këto tjera, po për i pysim edhe qika, si qysh po duket që kanë hypë mi këto. Buna, qysh po duket? Shumë mirë. Po, qëka është kjo që ti e të po për momentin? Qa i të praktiku? Nuk e ti. Jeshtë po të knajsh, apo? Shumë mirë. Po ti, qështë po të duket? Shumë mirë. Knaqë shumë në këtë aktivitet, po vrejt edhe pej ftyrave tona që jena shumë po shumë t'lumtur, po për fund po du me pyt fmi se qysh kanë kalu për gjatë kësaj aventure që kemi bu sot në Paw Patrol edhe për ma shumë nga tregojnë fetë fmi. Po filloj me Narentin. Narent, qysh t'u ka du kja aventur që kemi bu sot? Ka pas shumë aktivitete, unë ka pëlqy. Cilat ka pëlqy ma shumë?
A të ka pëlqy ajo me ndërtim, apo kje që e shikum një pjesë të filmit të Paw Patrol? Apo dyat? Dyat. Dyat kanë pëlqy shumë. A kështë dorësht më ardhe dhe në ditë të tjera që me po sa ma shumë aktivitetet të tila? Po, kam shumë qef me ardhe, gjdo ditë me vizitua në thashtë. Shumë bukur në rend. Ori, po ty, sa të ka pëlqy? Mun ka pëlqy shumë. Po cili aktivitet ka pëlqy ma shumë? Mun pëlqaj kjo që e pom një pjesë të filmet. Kjo të ka pëlqy ma shumë, po e pjesa ku vizatuam, si tu ka do? Mun ka pëlqy shumë edhe kam figurat shumë bukura. A kështë dosh me ardhe dhe në ditë të tira që me vizitu sa ma shumë? Po. Shumë bukurare. Po ty sa të ka pëlqy? Shumë ka pëlqy. Cila pjesë të ka pëlqy ma shumë e këti aktivitete? Krejt. Krejt kanë po. Po kjo pjesa ku e poam një pjesë të filmit, që tu ka du? Po kjo pak ma mirë. Po maskotat që i pe, maskotat u përqafuve me ta, që tu ka du? E da të po shumë mirë. Ka pëlqy shumë, a kështë dosh me ardhe dhe në ditë tjera që me vizitu? Po. Shumë bukur. Ajla, po ti sot ka pëlqy si aventur kjo, që që kështë përshkru me pak kjo? Mu më ka pëlqy shumë edhe si organizim, për shak se fëmijët sot ka nevoj ma shumë për me aktivizu e ju veç telefon me ne, kështë më ka pëlqy shumë të i për. Cili aktivitet ka pëlqy ma shumë? Po, për dysim ka pëlqy krejt, po ma shumë ka pëlqy ajo me vizatu. Me vizatu të ka pëlqy ma shumë. A kështë dosh më ardhë edhe në ditë të tjera për mi po tjera aktivitete? Po, kështë dosh shumë ardhë dhe tjera herë. Shumë falim derit. Buna, ty që shtu ka do? Unë ka pëlqy shumë edhe kanë qenë një ndër aktivitetet e mija më të mirat. Po, cili aktivitet ka pëlqy ma shumë në këtu që i kemi pasët? Ajo me pjesë që ka qenë për ti veshur, që kanë qenë si goma edhe me lipë. Ajo pjesë e ndërtimit, po maskota, sa të pëlqyë? Edhe maskotat më kanë pëlqy shumë. A kështë dosh marë në ditë tjera mi po dhe aktivitetet të tjera? Po, pa tjetër. Shumë bukur, unë po futëm në mes prap, edhe po i falendroj shumë fëmijët që kanë qenë sot me mua dhe që shijuam këtë aventurë së bashku, e në bashkë do të takohemi në aventurën tonë të radhës.